Fëmijët dhe adoleshentët që kanë nevojë për terapi mbi problemet e shëndetit mendor dhe neurozhvillimit janë dyfishuar pas pandemisë së COVID-19. Mjekët në qendrën kombëtare terapeutike dhe riabilituese për fëmijë thonë se mesatarisht çdo ditë ka 5 raste të reja. Mbizotrojnë kryesisht problemet e neurozhvillimit. Masat më të shpeshta lidhen me çrregullimin e spektrit autizmit, problemet gjuhësore, fonologjike që janë gjithashtu tepër të shpeshta, si dhe pastaj në problemet e çrregullimeve të nxënësit në moshën shkollore. Fëmijët me çrregullime të hiperaktivitetit dhe vëmendjes pamjaftueshme. Edhe diagnozat të tjera që janë paksa më të ralla që mund vetë jenë të probleme të ankthit, të depresionit tek adoleshentët. Izolimi në pandemi duket se ka shtuar problematika tek fëmijët. Gjatë periudhës së pandemisë kanë qëndruar të mbyllur në mungesë të ndërveprimit me bashkëmoshatarët. Orari i zgjatur para ekraneve kanë ndikuar patjetër në shfaqjen e vështirësive të neurozhvillimit. Nga ana tjetër, të adoleshentët janë shoqëruar me probleme të shumta të ankthit, me probleme të shumta të manifestuara në shkollë, me sjelljen, me sjellje kundërshtuese, me rënje natyrisht edhe në mësime, dhe të gjitha këto problematika trajtohen në qendrën tonë. Në qendrën kombëtare terapeutike dhe riabilituese për fëmijë aktualisht po marrin shërbim ditor rreth 200 fëmijë deri në 18 vjeç, ndërsa janë të shtruar 11 fëmijë të shoqëruar nga një prind.